अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिना सिरातल मुस्तक़ीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़ज़ूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। अल्हम्दुलिल्लाह, आज जमात अहमदिया जर्मनी का जलसा सालाना शुरू हो रहा है। इस साल जलसे की इंतजामिया ने अल्हम्दुलिल्लाह साल की कमियों को सामने रखते हुए صوت कुछ बेहतरी पैदा करने की कोशिश بوفيلون جلسة سلانة جماعة المسلمين أحمدية الجرمانيس अब आज पता लगेगा اختفيت कि इसमें किस हद तक बेहतरी हुई है। गुज़श्ता साल क्योंकि यहाँ Organizatorët e gjelses janë përpjekur të bëjnë ndryshime pozitive इसलिए जाहिर है nga viti I kaluar. बाज़ Inshallah मुश्किलात या Zoti I कमियां ndihmon. जो कि नई जगह में पैदा होती हैं हुई, और ये कोई ऐसी बात नहीं Edhe vitin I जिस पर kaluar इंतज़ामिया pikërisht në këtë sallë ishte zhvilluar Gjelsa Salana e ishte hera e parë. हाँ Edhe si fillim एक सूरत Gjamati में kishte hasur vështirësi. इंतज़ामिया काबिल एतराज़ हो सकती थी अगर वो अपनी Edhe गलतियों और कमियों nuk की ishte तरफ diçka e çuditshme और इस्लाह की कोशिश न करती, për të cilin organizatorët të shqetësoheshin, por इंतज़ामिया ata ने vetëm duhet të përpiqen të bëjnë sa më mirë. बाज़ कमियों और कमजोरियों को दूर करने की कोशिश की है। Edhe gjithmonë duhet të shikojnë për përmirësimin. अखराजात जो गुज़श्ता Si që साल tregova बाज़ गलत अंदाज़ों और नई जगह की वजह से ज़्यादा हो गए थे, si që tregova që si vjet organizatorët janë përpjekur për t'i ndrequr problemet që ishin më përpara. और बेहतरी की Përveç kësaj, vitin e kaluar, për shkak se ishte hera e parë që zhvillohej në këtë vend gjelsa, ishin bërë shumë shpenzime. Edhe këtë vit Gjamati I Gjermanisë ka marrë masa për të rregulluar edhe këtë çështje, por prap ka shumë hapësirë për të punuar në këtë drejtim, sepse popujt अच्छा मशवरा që përparojnë gjithmonë mësojnë nga përvojat. Nga njëherë nga përvojat e tyre edhe nga njëherë nga përvojat e të tjerëve. हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताई Dhe çdo këshill e mirë dhe çdo gjë e mirë është me vlerë të përvetësohet. Këtë na kishte mësuar udhëheqësi ynë Hazret Muhamedi Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Ai tha, çdo fjalë e urtë, çdo gjë e urtë është pasuri e besimtarit. Ai duhet ta gjej atë kudo që gjendet. Pikërisht në këtë
ekziston अजमेर हैं बड़े वहाँ përparimi sekreti i përparimit shpirtëror edhe material. Vitin e kaluar kur kam ardhur në Gjermani, atëherë कहने लगे कि अगर यही तुम लोगों की तालीम ja tregova pikrisht këtë hadith kryebashkiakut मिला लोगे të Berlinit. जीत लोगे कमोवेश यही मजमून था Ai tha, nëse ky është mësimi juaj, edhe nëse kjo është praktika juaj, atëherë shumë shpejt ju do ta merrni botën me vete, do ta fitoni botën shumë shpejt. और यकीनन है Pak a shumë kjo ishte që tha ai, unë perifarazoj çfarë tha ai. बल्कि Sidoqoftë, चाहिए और इस्लाह की तरफ तवज्जो देनी ne nëse jemi popull që përparon dhe ne नजर से हमने देखना jemi në fakt, atëherë ne duhet të jemi shumë vigjilent ndaj कि हमने इस ज़माने lajthitjeve tona, हज़रत मसीह मौऊद ndaj अलैहिस्सलाम को माना edhe pastaj jo vetëm kaq, pastaj të jemi të vigjilent, por pastaj edhe të ndreqim ato. Edhe ne सबसे बड़े आशिक के साथ së dyti ne nuk duhet të shikojmë ato vetëm nga ana materiale, अल्लाह ताला por duhet të shikojmë edhe nga ana shpirtërore, sepse ne jemi ata që deklarojmë që kemi pranuar Mesihun e premtuar जो हमें të kësaj kohe, मखलूक के i cili është i dashuri i vërtet, ndjekësi i vërtet i Muhamedit sallallahu alaihi wasallam në këtë kohë, i cili na ka tërhequr vëmendjen në këtë kohë për të plotësuar detyrimet që kemi ndaj Zotit edhe detyrimet që kemi ndaj krijesave të Tij. Prandaj gjitha këto gjëra neve na kërkojnë और खशियत अपने që दिल में ne पैदा करनी है और उस अहद बैत को निभाना है devotshmërinë, frikë ndaj Zotit të marrim parasysh के हाथ पर किया है për të bërë çdo gjë. Gjithmonë duhet të kemi frikë ndaj Tij, बस इन बातों को सामने रखते हुए edhe duhet të plotësojmë premtimin që kemi bërë në dorën e Mesihut të premtuar alayhis salam. और इसके लिए कोशिश करनी है Prandaj इंतजामी कमजोरियां नहीं बल्कि जाती कमजोरियां duhet ke I marr parasysh këto gjëra. और जब इस सोच के साथ जलसे Ne inshallah do t'i largojmë të gjitha dobësitë tona, हर शख्स edhe duhet të përpiqemi për të bërë këtë punë. शामिल होगा Nuk mjaftojnë të rregullojmë gabimet që kanë lidhje me organizimin, अपनी सोचों की por edhe gabimet që kemi në brenda vetes. Kur çdo njeri nga ju, nëse vjen në xhelse salana, nëse merr pjesë në këtë xhelse me këtë synim, atëherë तकवा को सामने रखते हुए dhe thot se kur çdo burr dhe çdo grua nëse ka këtë synim, की बरकत से फिर शामिल përveç kësaj edhe organizatorët nëse kanë këtë synim, nëse ata e kanë parasysh frikë ndaj Zotit, takwa pra siç thuhet në arabisht, atëherë me bekimin e xhelses salanës do të përfitojnë edhe organizatorët edhe pjesëmarrësit. Edhe në përgjithësi hapi I xhamatit gjithmonë do të jetë përpara. Inshallah taala. Gjithmonë mbani mend qëllimi, duke përmendur qëllimin e xhelses, Mesihu I premtuar alayhi salatu wasalam tregoi rëndësinë e adhurimit, rëndësinë e takwas, pra frikë ndaj Zotit. Edhe nga ana tjetër tregoi që të kemi të krijojmë një dëmshuri dhe vëllazëri ndaj krijesave të Zotit. Në fakt, në mënyrë të vërtetë, dëmshuri ndaj krijesave të Zotit vjen atëherë kur ne do t'i drejtohemi Zotit. Pra, çdo ahmedian duhet të ketë parasysh këtë gjë. Mesihu premtuar alayhi salatu wasalam, duke përmendur rëndësinë, ka treguar shumë herë për rëndësinë e xhelses. Edhe gjithmonë ka spikatur këtë çështje që anëtarët e xhamatit të përvetsojnë të kenë frikë ndaj Zotit. Edhe nga ana tjetër ka theksuar që anëtarët e xhamatit të kenë një dëmshuri, mëshirë, vëllazëri
सिर्फ përullësi खिदमत कर देना तकवा नहीं, para krijesave të tij. सिर्फ अल्लाह और रसूल से मोहब्बत का इजहार कर देना Edhe këto gjëra i ka vënë në duke në mënyrë të seksuar. मसीह मौद अलैहिस्सलाम और खिलाफत अहमदिया से ताल्लुक और Nuk mjafton vetëm që ju të shërbeni xhamatit. Nuk është kjo takwaja e gjitha. होता है Nuk është vetëm shprehja juaj që jeni të dashuruar ndaj Zotit dhe ndaj të dërguarit Allahu sallallahu. Nuk mjaftojnë vetëm këto gjëra. बच्चों के हुकूक भी अदा हो रहे हों, Takwaja është जब अजीज रिश्तेदारों के takwaja हुकूक भी përsoset अदा हो रहे atëherë kur ju दोस्तों के हुकूक भी të अदा plotësoni हो रहे edhe detyrimet që kemi ndaj prindërve हों, tuaj. भाइयों के हुकूक भी Kur अदा ju हो रहे plotësoni edhe detyrimet që keni ndaj familjes हों, tuaj, भाइयों के हुकूक भी अदा हो ndaj रहे हों, fisit tuaj, ndaj farefisëve të tuaj, के हुकूक भी अदा tuaj, हो रहे हों, ndaj shokëve tuaj, कि जब दुश्मनों के हुकूक भी अदा ndaj fëmijëve tuaj, तब तकवा कामिल होता है। ndaj vëllezërve dhe motrave tuaj, और ये सब तालीम dhe ndaj antarëve të xhamatit, मौजूद है। हम जलसे में शामिल होने madje edhe ndaj अपनी armiqve tuaj. Vetëm atëherë përsoset takwaja juaj, बस जहाँ पर pra devotshmëria juaj ndaj Zotit. Edhe gjithë këtë mesim mund ta gjeni në Kuranin famlar. की तरफ नजर रखे Ne marrim pjesë në Gjelse Selanën कि जहाँ për të mbledhur इबादतों mjetet për përparimin shpirtëror, përparimin ton shpirtëror. वहाँ आपस की मोहब्बत Kështu që ju ताल्लुक në njërën anë duhet të keni vëmendje që sa shumë do të përparoni në adhurim, अपने जायजे लें। në lutje, në namazet. तो आप आ गए, Nga ana tjetër, ju duhet të keni parasysh edhe gjithashtu sa shumë dashuri जगह तो आप आ गए keni जहाँ rritur, आपके अजीज रिश्तेदार keni shtuar ndaj हममिजाज ndaj njerëzve të tjerë. Përndryshe, एक ऐसी जगह तो आप आ गए ju edhe pse keni ardhur në një vend ku të gjithë janë të bashkuar, आप हस्बी उठा ku gjenden edhe antarët tuaj të familjes, shokët tuaj, edhe njerëzit e tjerë që kanë ngjashmëri me ju. Ju edhe pse keni ardhur करने वाले në një vend ku ju do të përfitoni shumë nga fjalimet e dietarëve që do të vinë këtu. Edhe madje do të fitojnë shumë gjëra, por तरफ बहुत तवज्जो दिलाई। nëse nuk do të fitoni, nuk do të shtoni atë sinqeritet, dashuri ndaj krijesave, atëherë nuk jeni duke plotësuar qëllimin e kësaj gjelse. Sepse Mesiu premtuar alayhi salatu selam चेक करके बताएं। e ka theksuar shumë këtë gjë, që ju përmes kësaj gjelse ta shtoni dashurinë tuaj ndaj njerëzve. रवैये की वजह से हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम ने Zuri kërkon të sigurohet që nëse zëri u shkon deri në fund apo jo. फरमाया, मुझे Thot मालूम një herë Mesiu premtuar alayhi salatu selam, बाज़ हज़रात जमात में दाखिल kur होकर ishte shqetësuar nga gjendja e xhamatit, करके edhe duke parë që antarët nuk po përparonin, वसूल करके e ka anuluar फिर भी वैसे का Gjelse Selanën atë vit, edhe tha se mora vesh që disa देखते हैं njerëz वो हमारे तक antarësohen në këtë xhamat edhe bëjnë betim bejt në dorën time, pendohen për mëkatet e tyre, prapë se prapë mbeten कुल की me zemër të qelbëruar, और उन्हें edhe shikojnë njerëz të tjerë इस कदर देखता si ujq, edhe madje as nuk zemra e tyre as nuk bën hap për të thënë selamu aleikum. और दूसरे से दस्त बदामन होते हैं। Ata नकारा बातों की un i shikoj që ata janë shumë egoist, edhe shumë kryeneqës, नौबत पहुंचती है, edhe për gjërat më të vogla में कीने पैदा कर arrin edhe të grinden me vëllezërit e tyre, मैं edhe हैरान होता हूँ madje edhe nga njerë sulmojnë क्या हाल है njëri tjetrin, nga njerë shajnë njëri tjetrin, जो मेरे साथ है। mbajnë mëri në zemrat e tyre. के दिल गिरे जाते हैं, A i thot, Mesiu premtuar Islam thot, çuditem, दूसरे भाई o Zot, çfarë është kjo gjendje? आता, Kush janë këta njerëz उससे बुलंदी चाहता है। që po vinë मैं mbrapa सच meje? कहता हूँ कि इंसान Përse का ईमान këta njerëz, zemrat e tyre janë drejtuar botës? Përse ata shqetësojnë njëri tjetrin को हत्तुल वसा मुकद्दम ना edhe ठहराओ। kërkojnë të dalin përpara?
Unë sinqerisht ju them të vërtetën, आपने फरमाया besimi I njeriut nuk mund të përsoset derisa ai फजल से t'i jep përparësi मादा रिफ्क rehatisë së tjetrit mbi rehatinë e tij. हमदर्दी और जफाकशी का पैदा ना करे Ai thot, ताकि जलसा derisa Zoti I Madhërisëm बस देखें अफराद जमात के आपस के प्यार मोहब्बत nuk do të bekojë këtë xhamat duke dhënë और एक दूसरे की derisa nuk do të bekojë këtë xhamat duke dhënë zemshuri dhe vëllazëri në zemrat e antarëve, deri atëherë nuk mund ta përparojmë ne. किसका Pra, दुख Hazuri thot, रंज pra और तकलीफ kjo tregon që Mesiu premtuar salatu wassalam sa shumë ishte I vëmendshëm जलसा भी tek मुल्तवी tek फरमाते kjo pikë. बाज लोग समझते Edhe shikoni se nëse ne nuk do ta kemi këtë, nëse ne nuk do të kemi dashuri ndaj njëri tjetrit, atëherë shikoni se sa shumë I shqetësuar इसके पीछे tregohet Mesiu premtuar salatu wassalam. Edhe si dënim atë vit Mesiu premtuar salam e kishte anuluar Xhalse Salanën. भाइयों के लिए Disa njerëz mendojnë që e ka anuluar ndoshta për shkak të mos organizimit, ndërsa nuk është मुझे kështu. याद है चंद साल पहले मैंने यहाँ जर्मनी में एक हंगामी शुरा Fakti बुलाई थी fakti I vërtet për të cilin ai e ka anuluar Xhalsen ishte pikërisht kjo, që ai u shqetësua shumë kur pa disa njerëz të cilët ishin ngrindur. Hazuri thot, edhe unë mbaj mend para disa vjet unë kisha thirrur një mbledhje të menjëhershme në këtu në Gjermani, kur folëm për Xhalse Salanën, një njeri kur e mori fjalën, unë mora përshtypje prej tij që ai kishte kuptuar që anulimi I Xhalses gjatë kohës së Mesihut premtuar Islam ka qenë për shkak të organizimit, mos organizimit, ndërsa nuk është e vërtetë. Në fakt, arsyeja e vërtetë ka qenë ai shqetësimi I madh I Mesihut premtuar Islam, që atij I erdhi nga mos vëllazëria e antarëve. Pra, kjo tregon që Ahmadianët, antarët e këtij xhamati, duhet të jenë shumë të vëmendshëm, shumë të kujdesshëm ndaj njëri tjetrit. Edhe ata duhet të jenë të vetëdijshëm që kur ata nuk kanë dëmshuri dhe vëllazëri në zemrat e tyre ndaj të tjerëve, atëherë ata duhet ta mbajnë mend fjalën e Mesihut premtuar Islam që thot: O Zot, çfarë është kjo gjendje? Cilët janë këta njerëz që po më ndjekin mua? Siç u tregova më përpara, qëllimi I kësaj xhelse nuk është vetëm të adhurojmë Zotin, por gjithashtu është të kemi dëmshuri dhe vëllazëri ndaj të tjerëve. Ai me shumë hidhrim u shpreh që ata njerëzit e tillë falin namaz por nuk dinë se çfarë është namazi. Njeriu derisa nuk bën sejdën me porulësi, deri atëherë ai nuk mund të krijojë ndryshimin. Kështu që asnjëri as nuk duhet të kënaqet nga namazet e tij, as nuk duhet të kënaqet nga shërbimet që ai bën për xhamatin, as nuk duhet të kënaqet nga ndonjë pozitë që gëzon në këtë xhamat, as nga ndonjë sakrificë që ai bën në këtë xhamat. Nëse ai nuk ka vëllazëri dhe dëmshuri ndaj njerëzve të tjerë. Kur njeriu I plotson këto të dyja gjërat, pra edhe detyrimet ndaj Zotit, edhe detyrimet ndaj njerëzve, atëherë ai bën hapjen e duhur për të arritur takvan e vërtet. Edhe takvaja e vërtet, ai që bën hap drejt takvas së vërtet, atëherë ai kur nuk kënaqet nga ndonjë e mirë që ai bën. Madje ai përparon edhe më shumë për të pasur frikë ndaj Zotit. Pas çdo vepre të mirë, ai shqetësohet që mos vallë a ka pranuar Zoti këtë vepër timen apo jo. Prandaj veprat e vërteta, veprat e mira të vërteta, në fakt I shtojnë takva njeriu. Edhe e bën atë që ai të bëhet akoma më shumë I përulur.
हकीकी अहमदी मुसलमान कहलाने के लिए Pikrish për बुनियादी këtë चीज है। ka ardhur Mesiu premtuar alayhi salatu wassalam në këtë kohë që ne ta kemi këtë model. कि आम खल्कुल्लाह की अमूमन Mund ta imagjinoni se sa shumë është e rëndësishme kjo gjë, mund duke lexuar vetëm kushtet e bejtit. अपने नफसानी जोशों से Vetëm किसी नौ në की kushtin e नाजायज katërt तकलीफ Mesiu नहीं premtuar alayhi देगा, salam thot ना जुबान से që bejt bërsi, pra ai që bën bejt, betim në dorën e Mesiut premtuar alayhi salam, ai बस एक अहमदी मुसलमान nuk duhet से të ना सिर्फ trazojë अहमदी askënd, मुसलमान, as muslimanët e as jo muslimanët, हर as किस्म me की नाजायज gjuhë, तकलीफ से महफूज as होना me चाहिए। dorë e as me ndonjë और mjet ना tjetër. सिर्फ मुसलमान, Pra një musliman ahmedian तमाम मखलूक का महफूज रहना जरूरी है। बहुत से लोग ऐसे हैं duhet të heq dorë, një ahmedian musliman duhet të sigurojë की बुराई से वो पाक होते हैं। paqe jo vetëm antarëve të xhamatit, por gjithë muslimanëve, madje gjithë njerëzve. Ka shumë njerëz që vetëm merren me punën e tyre edhe बढ़ना चाहिए। nuk bëjnë diçka pra për të sjellë dëm tjetrit. इसलिए Por हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलातु prap वस्सलाम ata nuk duhet të kujtojnë që kanë arritur nivelin e lartë të besimit. Hapi i besimtarit në fakt duhet të jetë gjithmonë përpara. Përndryshe takvaja बस चलता है do të dobësohet. अपनी खुदादार Prandaj बातों और नेमतों से në kushtin e 9 të bejtit Mesiu premtuar alayhi salatu wassalam tha बस हकीकी नेकी që उस वक्त होगी që Ahmadiani, ai që antarësohet në këtë xhamat, gjithmonë do të jetë i angazhuar për të sjellë dobi अपनी njerëzimit तमाम ताकतों और इस्तेदादों को me gjitha mundësitë e tij, अल्लाह ताला की मखलूक edhe से do të bëjë gjithçka sipas mundësive të tij që t'i ndihmojë të tjerët. अल्लाह ताला की pra, मखलूक में सबसे बढ़कर Vepra e mirë është atëherë kur njeriu मखलूकात हैं। për hir të Zotit angazhohet हकीकी tërësisht इंसान në ndihmë të krijesave të tij, उस në वक्त ndihmë të बनता njerëzve है të tjerë. जब हुकूकुल इबाद की अदायगी की Në ndër krijesat e Zotit më i rëndësishmi sigurisht është njeriu. तो जो दे मैं पहले भी pra, एक दफा बयान कर चुका हूँ कि गैरों को गैर Ne मुस्लिमों mund को të bëhemi जो इंसानी हकूक की बात njerëz करते हैं të vërtet atëherë kur ne do të jemi të vëmendshëm që apo plotësojmë detyrimet që kemi ndaj njerëzve të tjerë. Unë këtë e kam përmendur shumë herë që ये कहता है jo muslimanët निज़ाम जो है që flasin shumë për të drejtat e njeriut, कि ये unë हमारे gjithmonë हकूक हैं u tregoj और ये हमें दो mësimet ताकत का इस्तेमाल होगा। e fesë islame. जबकि इस्लाम कहता है कि तुम अल्लाह ताला की रजा अगर U चाहते them हो që तो एक दूसरे के हकूक अदा करो sistemi juaj i kësaj bote और अल्लाह ताला tregon përcakton disa disa gjëra, edhe ju thoni se nëse neve na mungojnë këto gjëra, atëherë ne duhet të kërkojmë me zor. दुनियावी निज़ाम Ndërsa Islami thotë se jo, और खुदा nuk ताला është के ashtu. बनाए हुए निज़ाम में Zoti ka përmendur çfarë të drejtash duhet të kesh një njeri dhe çfarë detyrimesh duhet të kesh ai për të plotësuar të drejtat e tjetrit. नाजायज तरीक भी इस्तेमाल किए जाते Ky është dallimi midis sistemit botës dhe sistemit të Zotit. मोमनो कहता है Sepse ndryshimi është që sistemi i botës shpesh angazhohet për të kërkuar të drejtat, ndërsa sistemi i Zotit shpesh angazhohet për t'i dhënë të drejtat. बल्कि हकूक की अदायगी पर नजर रखकर हकूक अदा करो। Zoti i thot besimtarve, साफ से काम लेते nëse jeni besimtar të vërtet, nëse jeni nga ndër ata që kërkojnë दर्दी के जज्बे से dashurinë tim, ये हकूक अदा करो। atëherë plotësojini detyrimet që keni ndaj njerëzve. देखें, ये जज्बा हमदर्दी हर Edhe इंसान में पैदा हो जाए punoni me drejtësi. और इसको Bëni सामने drejtësi रखते हुए gjithmonë. हकूक अदा करने की कोशिश करे। Ju duhet të bëni drejtësi edhe duhet të plotësoni detyrimet ndaj njerëzve झगड़ों और मसाइल का सामना हो, me një ndjenjë निज़ाम vëllazërore. के सामने मसाइल पैदा किए जाएं। खलीफा वक्त का बहुत सा वक्त जो ऐसे मसाइल को निपटाने Pra, या कम अज़ कम nëse antarët e xhamatit do ta përvetësojnë këtë mësim, atëherë और उनका जवाब nuk देने është e mundur që या उन्हें njerëzit मुल्क का शोबे pastaj को të kenë grindje, बात करने में खर्च होता है, वो किसी और तामीरी thot काम में खर्च हो जाए, një kohë të madhe जो जमात के लिए मुफीद भी हो। të kalifit, një kohë e madhe e kalifit kalon pikërisht
në rregullimin në ndrejtjen e këtyre gjërave. Këtë kohë ai mund të kalojë, mund të shfrytëzojë për gjërat e tjera dobiprurse, për parimtare për xhamatin. Kalifi të kohës kur i vijnë këto gjërat e tilla, pra atëherë ai shqetësohet shumë. Ai edhe për të ai shqetësohet shumë për të parë se mos ndonjë Ahmedian po dobësohet nga ana shpirtërore, mos po i sjell dëm dikujt tjetër, edhe kështu të kaloj përmes një sprove duke shkaktuar mospëlqimin e Zotit. Disa herë ndodh edhe diçka që disa njerëz nuk pranojnë vendimin e kalifit, edhe nuk tregojnë të gatshëm për të pranuar vendimin. Atëherë u jepet edhe përgjigje e prerë. Disa herë kur u jap përgjigje që nëse ju nuk jeni të gatshëm për të dhënë për t'i nënshtruar kësaj, atëherë ju nuk keni lidhje me këtë xhamat. Pra, nga një herë edhe ata përjashtohen edhe nga sistemi i xhamatit. Por ndjenja e dëmshurisë ndaj tyre më detyron që të shqetësohem për ta edhe të lutem për ta, që ata të mos shkaktojnë dëm ahiretit të tyre, pra botës tjetër. Mesiu premtuar Islam, ajo që tha Mesiu premtuar Islam, që asnjë dëm nuk do t'i shkaktojë tjetrit, është pikërisht kjo, që Mesiu premtuar Islam tha se as me vetëdije, as pa vetëdije përpiqet të mos i sjell dëm dikujt. Kjo është vlera e besimtarit. Së dyti, disa herë njeriu detyrohet të marrë ndonjë vendim i cili shkakton shqetësim tjetrit, sidomos në organizim, nga organizatorët. Këtë shqetësim xhamati u jep atyre për shkak të reformimit, edhe nuk është i padrejt, sepse edhe në këtë rast ky vendim merret nga ndjenja e dashurisë ndaj tyre. Kur ata që atyre që u jepet këtë një vendim i tillë, atëherë njerëzit e tjerë duhet të luten për ta. Edhe ata duhet të luten për veten. Organizatorët duhet të luten që mos vallë po marrin ndonjë vendim i cili do t'i shkaktojë dëm në mënyrë të padrejtë dikujt tjetër, mos vallë po krijon një shqetësim në një shtëpi në mënyrë të padrejtë. Pra, ata të gjithë, pra, organizatorët duhet të kenë kujdes në këtë drejtim, edhe duhet të krijojnë rehati për ata njerëz. Drejtësia na kërkon që i kërkon kalifit që t'i përmbush këto gjëra. Ai, pra kalifi i xhamatit, është i detyruar duke i marrë parasysh mjetet dhe gjërat të kujdeset për këto gjëra.
जानबूझकर अपनी जिम्मेदारी का हक अदा organizatorët që përcaktohen nga përgjegjësit që përcaktohen nga kalifi I xhamatit, खुदा ताला के हुजूर पूछे ata e kanë për detyrë që बड़े खौफ का मुकाम këto këtë punë të bëjnë me sinqeritet të plot, बात के ओहदे दुनियावी मकासद के लिए नहीं të mos tregohen jo besnik në punën e tyre. होने चाहिए Ai që bën një gjë të tillë, pra që nuk tregohet besnik, atëherë ai është përgjegjës para Zotit. Ai do të përgjigjet para Zotit. Punët e xhamatit nuk janë për qëllime të kësaj bote, बेहतरी की राहें तलाश करें por और उन्हें अपने është me ndjenjen ताकि जमात që ne kur kemi ardhur në një pozitë të lartë, atëherë duhet të shërbejmë më shumë xhamatit me sinqeritet të plot, edhe duhet të shtojmë dashuri ndaj njerëzve të tjerë, हर ओहदेदार में पैदा të kërkojmë rrugë të reja për t'i sjellë ata sa më pranë, हर जमाती कारकुन që पैदा होना चाहिए lidhja e xhamatit të forcohet, ओहदेदारान të vazhdojë të forcohet edhe më कायम shumë, होंगे edhe shpejtësia e përparimit të xhamatit të vazhdojë të shtohet edhe më shumë. सलाम फरमाते हैं कि खादिमुल कौम होना Çdo antar I xhamatit duhet të ketë këtë यानी कौम के këtë खादिम synim. बनेंगे तो Vetëm atëherë अल्लाह ताला की तरफ से फिर मिलेगी përgjegjësit और ये अल्लाह ताला की तरफ से edhe ata pra antarët e thjeshtë do të jenë në rrugën e drejtë. ने भी फरमाया है Mesiu premtuar Islam thot që कि कौम का सरदार nëse njerëzit do të separi do të bëhen shërbëtor, atëherë atyre do të u jepet Zoti u jep prisi. और सुनने का फायदा तभी है Profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam tha, Sayyidul qawmi khadimuhum, udhëheqësi I një populli është shërbëtori I tij. अपना किरदार E kështu duhet të jetë në fakt. बहुत बुलंद रखना चाहिए Vetëm me dëgjimin edhe me leximin e haditheve तकलीफें भी पहुंचाते हैं nuk mjafton. लेकिन Dobia e haditheve është atëherë kur ne edhe do t'i praktikojmë ato. और कभी ऐसे शख्स Sidomos organizatorët duhet të kenë parasysh këtë gjë. Njerëzit flasin edhe shqetësojnë disa nga ata edhe shqetësojnë të tjerët. Por përgjegjësit duhet të jenë me vullnet të fortë. Edhe kundër njerëzve të tillë nuk duhet të marrin ndonjë vendim duke I nënshtruar emocioneve të tyre. Mesiu premtuar alayhi salatu wasalam thotë që पहलवान वो है जो गुस्से के वक्त bururia më e madhe është që të gëlltisësh zemrimin. काबू में हो तभी इंसाफ के तकाजे भी पूरे होते हैं Edhe profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam tha, तभी हमदर्दी के साथ mundsi nuk është ai që mund tjetrin në luftë, por është ai I forti është ai që gëlltit zemrimin kur zemërohet. ये बातें जो मैं कह रहा हूँ सिर्फ जर्मनी के ओहदेदारान के लिए नहीं है Pra vendimet ne duhet ta marrim me shumë dhemshuri ndaj të tjerëve. Këtë model duhet të kenë përgjegjësit organizatorët e xhamatit. हिंदुस्तान के भी और अमेरिका और Këto gjëra nuk po ju tregoj vetëm xhamatit të Gjermanisë, organizatorëve të Gjermanisë, por ये वजाहत मैं इसलिए कर रहा हूँ unë po drejtohem të gjithë organizatorëve, edhe në Angli, edhe në Pakistan, edhe ata që janë në Indi, apo në Kanada, në Australi, në Indonezi, në Afrikë. इसी तरह अगर किसी मखसूस तबके के Këtë po e sqaroj वो दुनिया में sepse जहाँ भी हैं वो सब मुखातिब हैं क्योंकि sepse अल्लाह ताला njerëzit ने kujtojnë sikur kur mbahet fjalim në ndonjë vend, njerëzit të tjerë mendojnë se kjo gjendje është vetëm në atë vend, एक आसान por nuk është जरिया kështu. मुहैया फरमा दिया Kalifi I kohës I u drejtohet gjithë muslimanëve, gjithë ahmedianëve इसलिए në çdo vend, मुख्तलिफ जगहों पर sepse sot मुख्तलिफ Zoti बातें होती रहती I हैं madhrishëm और मुखातिब e bekoi तमाम këtë दुनिया के xhamat, मुखातिब duke I bekuar këtë xhamat, हाँ Kalifi të kohës I dha edhe mundësinë e imtiaz, pra kanalit televiziv, drejt për drejt të gjithë antarët dëgjojnë zërin e kalifit në çdo vend të botës. Edhe kalifi të xhamatit है जो मेरे सामने बैठे हों I vinë gjëra të ndryshme, कि वो अपने आप को सबसे पहला मुखातिब समझे por Hazuri thot, por është fatmirësia e xhamatit ku मैंने पढ़ी है kalifi përmend një gjë të tillë खास तबके के लिए नहीं në xhamatin e tyre, या किसी sepse duke dëgjuar drejt për drejt kalifit, बल्कि हर ata व्यक्ति duhet të kujtojnë se ata janë dëgjues të drejt për drejt, edhe
ata më së pari duhet të marrin hapin për të kriju, për të bërë ndryshimet, për të bërë reformimet. Por në përgjithësi çdo ahmedian çdo ahmediani i drejtohem në përgjithësi që mendon veten në xhamatin musliman Ahmedia. Unë thash për organizatorët pikërisht për arsye sepse ata duhet të jenë model për të tjerët. Ata duhet të jenë më shumë të vëmendshëm për të rregulluar qenien e tyre, veten e tyre se sa të tjerët. Por kjo nuk është vetëm për organizatorët, në përgjithësi është për gjithë ahmedianët. Çdo ahmedian duhet të mendojë për fjalët e Bejtit. Edhe ai të ketë parasysh se çfarë niveli të lartë ai duhet në çfarë niveli të lartë ai duhet të jetë. Në kushtin e 4 Mesiu premtuar alayhi salatu wasalam tregon që ahmediani është i detyruar që ai të heqë dorë, të sjell dëm dikujt as me dorë, as me qoftë me dorë, qoftë me gjuhë, qoftë me ndonjë mjet tjetër. Këtë nivel ahmediani mund të arrijë vetëm atëherë kur ai me të vërtetë i friksohet Zotit. Në një hadith profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam thot, Hazrat Abu Huraira e transmeton, mos kini mëri ndaj njëri tjetrit, armiqësi ndaj njëri tjetrit, xhelozi dhe lakmi ndaj njëri tjetrit. Mos bëni tregti mbi tregtin. O musliman, bëhuni vëllezër të njëri tjetrit. Muslimani nuk e poshtron muslimanin tjetër, nuk e dëmton muslimanin tjetër. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam duke i treguar 3 herë zemrën e tij, tregoi që takvaja është këtu, takvaja është këtu, takvaja është këtu. Tha, është mjaftueshme për një njeri për të quajtur i dëmshëm që ai vetëm ta kujtoje vllajin e tij me poshtrim. Nderi, pasuria dhe jeta e çdo muslimani është ndaluar për muslimanin tjetër. Pra, sot nëse shikoni se çfarë po ndodh në botë, muslimanët vrasin muslimanë të tjerë, edhe është një degenerim shumë i madh në muslimanët që u shkaktojnë dëm muslimanëve të tjerë, i vrasin. Ne duhet të falenderojmë Zotin që ne kemi pranuar Mesiun e kohës, imamin e kohës, që nuk jemi ndër ata. Por ne gjithashtu duhet të jemi të vetëdijshëm që ndoshta në shoqëritë tona ekziston kjo gjë, ky element. Pra, nëse ne do të bëjmë një kontroll të fortë vetes, familjes, shoqërisë sonë, atëherë edhe zemrat tona mund të jenë të ndikuara nga këto gjëra. Gratë nga njëherë luftojnë për shkak të xhelozisë, për shkak të armiqësisë. Thonë, jo vetëm edhe burrat. Dikush thotë se pse atij i është dhënë kjo përgjegjësi. Dikush thot një gjë tjetër. Nëse ne jemi të bindur që ky xhamat është prej Zotit, atëherë ne në vend të kemi sy drejt përgjegjësive, duhet të jemi të vëmendshëm për të kërkuar falje e Zotit, për të bërë istighfar sa më shumë. Edhe profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam ka thënë për një njeri që kërkon përgjegjësi, tha se nuk duhet i jepet përgjegjësi. Ai që kërkon përgjegjësinë vet, atij nuk duhet i jepet përgjegjësia.
duhet të dini që edhe përgjegjësitë edhe shërbimet e këtij xhamati janë amanete që ne duhet i përmbushim. Edhe për këto ne do të jemi përgjegjës para Zotit. Duhet t'u japim llogari Zotit për këto gjëra. Edhe Zoti nuk është i tillë që ne mund ta mashtrojmë me fjalët tona, me retorikën tonë. Para ti asgjë nuk është e fshehtë. Pra, nëse kjo është e vërtet, edhe këtë gjë nëse çdo përgjegjës e ka parasysh, edhe ata njerëz që kërkojnë përgjegjësi, atëherë njerëzit në vend të kenë dëshirat e tyre përpara, më shumë do të kenë parasysh takuan ndaj Zotit. Edhe pastaj vjen një kohë kur nëse njeriu nuk e merr parasysh këtë gjë, vjen një kohë kur njeriu degeneron aq shumë saqë gjithnjë mendon për të sjellë dëm, gjithnjë angazhohet për të menduar se si të sjellë dëm tjetrit. Përpiqet të pështrojë atë njeri, familjen e tij në mbledhje, me shoqërinë e tij. Pra, nëse njeriu nuk e ka parasysh frikën ndaj Zotit, atëherë ai me siguri merr një tatpjetën. Pra, siç ju tregova, për të arritur këtë nivelin e lartë të takuas, ne duhet të bëjmë kontroll vetes, një kontroll të fortë, sidomos gjatë këtyre ditëve. Zoti ju ka mundsuar këto ditë për që të bëni një reformim të thellë. Sigur, me sinqeritet ju them që nga njëherë më vinë gjëra të tilla për të vendosur, edhe shqetësohem shumë, edhe hidhrohem shumë se si ekzistojnë njerëz të tillë në xhamatin tonë. Unë i them botës që xhamati musliman Ahmedia është i tillë i cili përpiqet, angazhohet për të siguruar të drejtat njerëzve të tjerë. Është xhamati i atij imami i cili ka ardhur nga Zoti për t'i sjellë në rrugën e drejtë antarët e xhamatit të tij. Atëherë, çfarë do të më thonë njerëzit e tjerë që shikoni një herë se çfarë ka në xhamatin tuaj? Si janë njerëzit në xhamatin tuaj? Kështu do të më pyesin ata. Pra, për këtë arsye, ne të gjithë bashkë duhet të krijojmë këtë revolucion brenda vetes tonë. Pastaj një këshill që është në këtë hadith, mos bëni tregti mbi tregtinë e vëllait. Domethënë, duke prishur tregtinë e vëllait të bësh edhe ti, domethënë tregti. Në këtë hadith, profeti sallallahu alaihi wasallam nuk po tregon vetëm për tregti. Nuk po tregon që vetëm që ju të mos i sillni dëm në punët tregtare tjetrit, por kjo këshill është shumë e gjerë. Disa herë, për shembull, ne shikojmë dikush angazhohet për të fejuar me dikë, atëherë një shkues e çon fjalën e një familje tjetër po në atë shtëpi, edhe pse ai din që në atë shtëpi ka ardhur një ftesë nga një familje tjetër. Pra, duke ditur këtë gjë, ai shkues nuk duhet të bënte një gjë të tillë. Ata duhet të luten në radhë parë se si duhet të bëjnë martesat. Pastaj disa herë ndodh që një herë kur një lidhje, një fejes
arrin të komplet të përmbushet, atëherë ndodh që dikush që ka armiqësi me atë djalë, ai familja e tij vjen edhe tregon lloj gjërash kundër atij djali për ta prishur fejesën e tyre. Disa herë njerëzit përdorin mjete të ndryshme për ta dëmtuar imazhin e vajzës, për të dëmtuar imazhin e familjes së saj. Të gjitha këto gjëra bëhen për shkak të inatit, për shkak të armiqësisë ndaj njëri tjetrit. Ngrihen akuza edhe pra këshilla që ekziston në këtë hadith, që gjendet në këtë hadith, është gjithëpërfshirëse. Në çdo çështje ne duhet të kemi parasysh takuan. आपने सिर्फ मोमिन की ये ही तारीफ नहीं की कि उसके शर से मुसलमान महफूज रहे. Kurani i madhrishëm në ka treguar modelin e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam duke thënë: "Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana." Që modelin më të mirë që keni është modeli i profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. इंतहा को पहुंचे हुए थे. Tha, शफकत और आफत besimtari është ai nga i cili janë të mbrojtur të gjithë njerëzit. और कोई खुल्क ऐसा न था जिसकी इंतहा Profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam këtë gjë e kishte në mënyrë të skajshme. Ai ishte kaq i dhemshur, पाक तब्दीलियां पैदा करने के लिए kaq जमा हुए i हैं. sinqert ndaj të tjerëve, करने की जरूरत है. saqë nuk mund të gjejmë shembullin e tij. जो आ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पाक नमूने और आपके हवाले Sot, से pra, पहुंची. kur ne jemi mbledhur këtu për të sjell reformime दीन खैर खाई का në नाम veten tonë, atëherë ne duhet ta किसकी खैर kemi parasysh pikërisht këtë modelin e lartë të profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. उसकी किताब, उसके रसूल, मुसलमान आइमा Profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam और tha उनके अवामुन नास की që खैर खाई. feja është बस vetëm एक हकीकी मोमिन के लिए dëmshuria dhe कोई dashuria. राह फरार नहीं. Profeti sallallahu alaihi wasallam tha, खैर खाई के मुकाबले ashabet e pyetën, उस मुकाम me kë duhet të kemi dëmshuri dhe dashuri? ना खुदा Profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam tha, me Zotin, किताब का हक अदा हो सकता है, me krijesat e ना tij, उसके रसूल का हक अदा हो सकता me gjithë njerëzit e kësaj है. bote. इस बात को Pra, हज़रत मसीह मौऊद një besimtar i अलैहिस्सलाम ने vërtet nuk ka भी बयान फरमाया है asnjë justifikim कि हकीकी që ai तकवा të सिर्फ bëjë किसी ndonjë के padrejtësi से हासिल नहीं होता. ndaj dikujt. Përndryshe, ai as nuk plotëson detyrimet ndaj Zotit dhe as ndaj profetit dhe as ndaj ndaj njerëzve të tjerë. Mesiu premtuar alayhis salam tregon के रसूल के लिए आजिज़ी की इंतहाई को तुमको पहुंची हुई दुआ. वो takuan e vërtet nuk mund të arrihet vetëm अपनी जान को adhurimi i thatë, दुश्मनों की हमदर्दी por के जज्बे ajo arrihet atëherë edhe kur plotësohen detyrimet ndaj të tjerëve. इसका रुआ रुआ अपनों के लिए सरापा रहमत और शफकत था. Profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam आजिज़ी और बेकरारी से ये दुआ करता gjithnjë कि ऐ मेरे अल्लाह shqetësohe edhe për të sjell dobi edhe armiqve, तेरी पनाह चाहता bënte lutje emocionuese, të dhimbshme जिसके बारे में ndaj आ हजरत Zotit për armiqtë e tij. कि वो यहाँ Ai lutet, और ये o Zot, रुस्वा है जिसकी पैरवी unë अल्लाह kërkoj ताला ने mbrojtjen फरमाया. tënde nga veset e këqija, इस nga दुआ की जरूरत है. किस कदर अपने जायजे nga की जरूरत है. shtrembësia e किस zemrës कदर time. हमें अपने गिरबान Pra- में झांक कर शर्मिंदा होने की Pra जरूरत है. ne duhet të kemi këtë model, pra modelin e lartë Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Ne duhet të lutemi shumë किसी për मुसलमान përmirësimin की ton, दिमागी बेचैनी और तकलीफ për të को krijuar sinqeritet dhe dëmshuri në zemrat tona. Imagjinoni nëse profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam bënte një lutje të tillë, atëherë sa shumë do të kemi nevojë që ne të bëjmë lutjet akoma më shumë. अल्लाह ताला आखिरत में उसके लिए आसानियां मुहैया करेगा. Profeti sallallahu alaihi wasallam tha जिसने që किसी ai मुसलमान që i largon की कोशिश की, dëm dikujt tjetër, अल्लाह ताला Zoti उस बंदे की do t'i मदद largojë के लिए तैयार रहता है. një dëm në botën tjetër atij. Ai që mundson rehati dikujt, atëherë Zoti do t'ia mundsojë rehatin क़यामत के दिन në botën tjetër. तमाम किस्म की Ai që परेशानियों mbulon një musliman, atëherë Zoti do ta mbulojë atë në ditën e gjykimit. अपने अमल पर नाज़ा हो कि
Zoti do të jetë në ndihmë të atij i cili është i angazhuar në ndihmë të një njeriu tjetër. Profeti sallallahu alaihi wasallam tha që njeriu duhet të jetë i tillë që ai të jetë të mos jetë i shqetësuar për veprat e tij në ditën e gjykimit. Kur mund të jemi ne të tillë? Kush nga ne është i aftë të tregojë që ai është ka të sigurt xhenetin para Zotit? Prandaj ne duhet të lutemi shumë duke ndjekur modelin e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Sa i dashur, sa i bukur është Zoti ynë, sa i dashur është profeti ynë, të cilët na kanë treguar çdo gjë. Sa fatlum janë ata të cilët janë të angazhuar për të fituar pëlqimin e Zotit. ताकि इस कोशिश में लगे रहते हैं ताकि खुदा ताला उनकी बेचैनियों को दूर फरमाए, ताकि अल्लाह ताला उनके लिए आसानियां पैदा फरमाए। हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम एक दूसरे से हमदर्दी के बारे में फरमाते हैं, të angazhuar नौ इंसान पर शफकत në përpjekjet që Zoti t'i mundsoj ata që ata të bëjnë drejtësi me të tjerët. Mesihu premtuar alayhis salam thot उन पर ठट्ठे किए जाते हैं, उनकी खबरगिरी करना और किसी मुसीबत और मुश्किल में मदद देना। Dëmshuria ndaj të tjerëve është një gjë shumë e madhe, edhe çdo besimtar duhet ta ketë këtë. Unë shoh që njerëzit tallen me të tjerët, mashtrojnë të tjerët, në vend që t'u sjellin dobi, edhe që të angazhohen për rehatinë e tyre, angazhohen në punët të mbrapshta. Nëse besimtari një njeri merr këtë rrugë të gabuar, atëherë vjen në moment që ai bëhet i egër edhe shndrohet në kafsh. Ndërsa Mesihu premtuar alayhis salam thot në një vend tjetër, duke treguar bukurinë e fesë islame, thot: shikoni se sa shumë e ka theksuar Kurani famlart plotësimin e të drejtave të jetimëve, të nevojtarve, edhe njerëzve të dobët. Nuk mendoj që këto gjëra ekzistojnë në ndonjë libër tjetër. Për shembull, në një ajet Zoti thot në një ajet që besimtarët e vërtet janë ata të cilët besojnë në Zot edhe nuk shoqërojnë askënd me të, trajtojnë prindrit e tyre me mëshirë, edhe bëjnë drejtësi me të tjerët, tregohen të dhemshur ndaj jetimëve, ndaj fqinjve, ndaj shokëve të tyre. Pra, edhe ndaj udhëtarëve. Pra, këto gjëra tregojnë që çdo kush që është edhe shembull se është bashkëpunëtori juaj, qoftë në shtëpi, qoftë në punë, qoftë diku tjetër, ju duhet të jeni të vëmendshëm se si t'i sillni dobi atij. Mesihu premtuar alayhis salam thot në një vend: mëshirojini robërit e Zotit dhe mos i sillni dëm atyre me asnjë mjet. Nuk duhet të jeni krenar nuk duhet të jeni arrogant para dikujt. Bëhuni të porulur, bëhuni të dhemshur
duke qenë të mëdhenj kini dhemshuri ndaj të vegjëlve, duke qenë dietar jepni dije ata që nuk kanë dije e jo të keni e jo të jeni kryeneqës. Pra këtë Mesiu premtuar Islam në ka treguar ne jo vetëm që të krijojmë një model të pastër përpara botës, por gjithashtu jemi ndër ata që përpiqen të fitojnë pëlqimin e Zotit. Mesiu premtuar Islam thot se nëse ju do të bëni mëshirë, do të tregoni mëshirë ndaj njerëzve të tokës, atëherë ai në qiell vet ju tregoj mëshirë, do t'ju tregoj mëshirë juve. उसमें भी वसअत देनी होगी। बस इन दिनों में जहाँ अहमदी अपनी बातों और जिक्र इलाही के ज़रिए से खुदा ताला के से ताल्लुक़ मजबूत करने की कोशिश करे, वहाँ हमदर्दी खल्क और रंजिशों को दूर करने pra gjatë këtyre ditëve ahmadianët nëse janë angazhuar në përforcimin, në forcimin e adhurimeve të tyre, në anën tjetër ata duhet të kenë kujdes edhe për ndreqjen e mendimeve të tyre, për vëllazërinë ndaj të tjerëve, për sinqeritetin ndaj të tjerëve. Këto gjëra nuk mund të arrihen derisa të mos i largoni dobësitë tuaja të zemrës. Ne duhet të kemi vëllazëri pa bërë asnjë dallim ndaj të gjithëve. Edhe bashkë me këto, nëse do të kemi lutje të sinqerta para Zotit, atëherë ne do të përparojmë. Atëherë do të arrihen nivele të reja, të larta të adhurimit. Pra, Mesiu premtuar Islam nëse na kërkoi betim për këtë çështje, atëherë kjo gjë nuk është e thjeshtë, por është diçka shumë e rëndësishme. Është shumë e rëndësishme për ta fituar pëlqimin e Zotit. Është shumë e rëndësishme për të sjellë revolucion në botën, në këtë botë. Pra, gjatë këtyre ditëve, përpiquni të shtoni këto virtyte, edhe lutuni shumë që Zoti t'ju mundsoj këtë gjë. Zoti na mundsoft plotësimin e lutjeve të Mesiut premtuar Islam që ka bërë ai për atë gjithë pjesëmarrësit e kësaj gjelse. Zoti na mundsoft që ne të krijojmë një revolucion brenda vetes. Zoti mundsoft të gjithë anëtarët e xhamatit mbrojtjen e tij. Lutuni shumë që Zoti ta shpëtojë botën nga shkatërimi drejt të cilit ajo po vrapon, ajo po marshon. Lutuni edhe për vendet islamike që po kalojnë përmes, edhe ato po kalojnë përmes një sprove shumë të rëndë. Ato të lutuni që ato të kenë t'ia vënë veshin zërit të Imam Mehdiut. Edhe desha të tregoj edhe 2-3 gjëra gjatë këtyre ditëve. Duhet keni shumë kujdes ndaj namazve tuaj. Në mëngjes pash që disa njerëz ishin në gjumë kur po vija për namaz këtu, kështu që unë u them që duhet të keni shumë kujdes ndaj namazve tuaj. Nuk duhet të përsëritet ky gabim që zgjohuni për namaz edhe pastaj mund të flini prapë, edhe pse të punoni tër natën, por namazin nuk duhet të lini pa falur.
दूसरे अब खुतबे के बाद जुमे के बाद नमाजों के बाद मैं एक जनाजा गायब भी पढ़ाऊंगा Već kësaj do të them, do të thosha atyre që që janë organizator të sigurisë që mos mendoni që ne të gjithë jemi në një sallë edhe duhet të jemi të qetë, jo, por gjithë duhet të jenë të vëmendshëm. Pas gjumas do të udhëheq një gjenaze në mungesë. Është bia e Dr. Mir Muhammad Ismail Sahibit, e cila ndroi jetë dje, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ajo Hazuri tregon lidhje farefisnore të saj. डिप्टी कमिश्नर के ओहदे पे या बड़े बड़े सरकारी ओहदे से रिटायर हुए थे. Ajo ishte bashkëshortja e Pir Salahuddin Sahibit. लजना की सदर भी रही हैं आपको. लजना की सदर के तौर पर खिदमत की तौफीक मिली. पार्टीशन के बाद रावलपिंडी में ka qenë në pozitë lartë edhe në shtet. 1971 में आपको अपने खामद के साथ हज करने की सादत भी नसीब हुई. Ajo pra ndjera ka qenë kryetare e grave जो इनकी थी, जो हर एक ने इनके e बारे में vendit, लिखी है, pra ये थी grave ahmediane. कि गो इन्होंने बाज हादसात भी Në देखे. 70 ishin जवान बेटे की मौत भी हुई. खामद की मौत के बाद जवान बेटे के साथ थी, बेटे के साथ रहती थी. Hazuri tregon një të mirë हमेशा që सब्र kishte ajo. उन्होंने कभी सब्र का दामन हाथ से नहीं छोड़ा. Ajo kishte parë shumë fatkeqësi. अक्सर ये नसीहत करती थी कि इबादत की तरफ सोचो. Asaj i vdiq bashkëshorti, pastaj më njëherë edhe djali, por gjithmonë u tregua i duruar. का भी बड़ा शौक था. Ishte shumë ishte shumë një grua që lutej shumë. अपने खानदान के साथ Ishte shumë e përparuar edhe në zënien e sakrificës financiare, në sadaka. बहुत इज्जत से पेश आती थी. Lexonte shumë. Ajo ishte shembullore për sinqeritet, për dëmshuri ndaj të tjerëve, पढ़ाने का बहुत शौक ndaj था. sidomos जहाँ भी ndaj आप antarëve रहेंगे, të वहाँ familjes, कुरान बच्चों को पढ़ाया ndaj करती थी. antarëve të कुरान करीम fisit. पढ़ाने से कबल पूरी तैयारी किया करती थी, उसके नोट्स लिया करती थी. Madje edhe और अक्सर vjera e saj tregojnë कहती थी कि जो रिश्तेदार disa gjëra të bukura të saj. करती थी कि इनके साथ कभी तकब्बुर से पेश ना हो. Ishte ajo e donte shumë leximin e Kuranit. हो जाते हैं. अल्लाह ताला मरहुमा के वजात बुलंद फरमाए और इनकी औलाद को भी खिलाफत से वाबस्ता रखे, जमात से वाबस्ता रखे. Familjeve, antarëve të saj të familjes u thoshte ruhuni nga arroganca. Shpesh këtë këshill u jepte atyre. Zoti e mëshiroft edhe e mundsof nivelet të larta në xhenet. अमीर साहब की रिपोर्ट के मुताबिक तो ये आवाज़ अच्छी रही, लजना में भी अच्छी रही और मर्दों में भी बहुत अच्छी रही. लेकिन पता नहीं एको क्यों वापस आ रही थी, दोबारा मेरे अल्फाज वापस आ रहे थे. बहरहाल अगर अच्छी रही तो अल्हम्दुलिल्लाह, और अगर बेहतरी की ज़रूरत है तो मज़ीद बेहतरी करें. अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नु'मिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي
يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.